Shikues, 35 ultras kanë mbritur në portin e Durrësit për finalen e Conference League nga 527 pasagjerë që erdhën sot nga porti Barit me dy tragete, 35 prej tyre ishin tifozë të skuadrës së Romës e cila do të ndeshet me Feyenoordin e Hollandës. Drejtori I policisë Neritan Nalbati deklaroi se në Durrës priten rreth 500 tifozë italianë. Për gjitha këto informacione, më një gazetarja Klodian Hadjia. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje, Nisida, unë ju flas nga terminali I tragjeteve këtu në portin e Durrësit, ku mëngjesin e sotëm kanë mbërritur 35 tifozë ultra për ndeshjen që zhvillohet në Tiranë midis Feyenoordit dhe Romës. E gjithë policia e Durrësit është zhvënë nga dëshmëri të plotë bashkë me policinë kufitare për pritjen e tifozëve, ku brenda ditës së sotme dhe të nesme pritet që në këtë port të mbërrijnë 500 tifozë. Si pas drejtorit të policisë të qarkut, Neritan Albati, me të cilin komunikuam pak minuta më parë, ashtu që përmenda është bënë gatishmëri e gjithë policia e Durrësit, ndërsa pritja e tifozëve bëhet e grupuar, bëhet e organizuar në terminalin e tageteve. 35 tifozë, të cilit konsiderohen të rrezikshëm, kanë mbërritur mëngjesin e sotëm me tragedinë e linjës Durrës-Bari, ndërsa si pas parashikimeve, pritet që të jenë 70 tifozë të rrezikshëm të ekipit të Romës që do të ndjekin ndeshjen në datën 25 maj në qendër Stafa. Sipas drejtorit të policisë së qarkut, I gjithë organizimi është bërë që gjatë ditës së sotme dhe të nesër me këta tifozë të qëndrojnë në qytetin e Durrësit, ku kanë prenotuar dhe do të qëndrojnë në hotele, ndërsa të organizuara ata me sport do të nisen për para ndeshjes në Tiranë dhe atje do të jenë të organizuar nga ana e policisë së Tiranës për të mos krijuar konflikte. Jemi në gatishmëri të plotë për të shmangur çdo problematikë. Ajo që më ra në sy mëngjesin e sot me mbërritjen e tifozëve ishte shoqërimi I tyre nga punonjës policie italian, por edhe një vëmendje e madhe nga ana e mediave, si asa italiane, ashtu dhe holondeze. Grupe, më falë, punonjës të policisë kanë marrë kontakt dhe janë duke zhvilluar takime me punonjës e policisë së portit të Durrësit, aktualisht që ne flasim, janë në takim pikërisht për mirë organizimin e të gjithë edhe mbërritjen e qëndrimin e tifozëve në qytetin e Durrësit. Ndërsa, ashtu si që përmenda, ata do të nisen drejt Tiranës me eskort të shoqëruar nga policia për të shmangur çdo konflikt të mundshëm, kur dihet që midis tifozëve ka edhe persona të rrezikshëm. Janë 500 që priten gjatë ditës së sotme dhe ditës së nesërme në portin e Durrësit. Nisida. E kuptoj. Faleminderit Klodi për informacionin e fundit dhe detajet që përcolle. Faleminderit juve.